është rrugë vështire kalueshme. Afër këtij vendi në fshatin Kiçeç të Madh të Mitrovicës, pas ditën e së dielës është gjetur një trup i pajet. Viktima, i cili u gjeti i vdekur këtu, është i moshës 21 vjeçare. Në këtë vend prapameje, afër lumit Sitnica, është gjetur trupi i pajet i viktimës rreth moshës 20-30 vjeçare. Banorët e kësaj zone i kanë thënë televizionit prapa kamerave se ky nuk është rasti i vetëm, pasi që edhe në të kaluarën ka pasur raste të vdekjeve të tilla. Ndërkohë, policia e Kosovës për TV1 tha se kanë arritur të bëjnë identifikimin e viktimës. Sipas një përgjigje elektronike, personi tashmë i ndjer është Hazir Bresilla nga komuna e Klinës. Viktima e rastit vdekje dyshimt i gjetur pa shenja jetë pas ditën e djeshme në fshatin Kçik të Mitrovicës është identifikuar HPB 21 vjeçar nga Klina. E me rastin është duke u marrë edhe Prokuroria Themelore në Mitrovic. Prokurori i shtetit ka dalë në vendngjarje dhe ka urdhëruar që trupi pajet të dërgohet për autopsi në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë, rasti është duke u hetuar në bashkëpunim me policinë. 21 vjeçari që u gjeti vdekur ishte raportuar si i zhdukur që nga 28 dhjetori i vitit të kaluar. Ndërkaq, ende nuk janë bërë të ditura rrethona që kanë çuar deri në vdekjen e tij.